Gjatë sezonit veror në gjithë hapsirën bregdetare që mbulon drejtoria rajonale shëndetësore Qarku të Durrësit, duke filluar nga Gjiri i Lalzit deri te Proja Gajt, janë dhënë rreth 7500 vizita mjekësore në të katër pikat ambulatore të ndihmës së shpejtë, me një masatare rreth 700 deri në 800 vizita në javë. Sipas drejtorit Kristo Huta, në të gjitha këto pika ka pasur në gatishmëri 24 orëshe një personel për 16 specialistësh mjek dhe infermier, të cilët kanë ofruar ndihmën e shpejtë për urgjencat gastroenterite, djegjet nga dielli, pickimet nga insektet si dhe mbytyjet në ujë. Gjatë këtij sezoni ka pasur disa të mbytur, por që kanë ardhur kryesisht nga infarktet e psuar nga ndërrimi i temperaturave, hipertensioni e tjerë, ndërsa është arritur që të shpëtohen rreth 25 të rrezikuar të tjerë. Ne tash po vim drejt fundit të sezonit veror dhe në një bilanc para prak mund të themi që hapja këtyre ambulanceve ishte një risi shumë pozitive për qytetin e Durrësit, po dhe në përgjithësi për në gjithë Shqipërinë për sezonin veror, në ndihmë të turistëve që vendos apo tuaj. Dhe në Durrës u hapën 4 pika të tilla, siç e dini, në Shkëmbën e Kavajës, në plazhin tradicional, në Curila dhe në Gjirin e Lalzit. Dhe mund të themi në total afërsisht çdo javë në të katër ambulancat janë bërë 7 deri 800 vizita, të cilat një pjesë e cilave kanë qenë raste të rënda. Do të thoja që vizitet kryesisht kanë qenë gastroenteritet që predominonin në moshat e rritura, por kryesisht në moshat fëminore, por ka pasur edhe djegje nga dielli apo pickime të ndryshme nga insektet, nga peshqit, por ka pasur edhe gjendje të rënda që kërcënonin jetën, siç mund të jenë mbytyjet apo smundjet tilla të cilat pacientët që shkojnë, persona që shkojnë në plazh i barti me vete, me smundjet kronike, si mund të jenë smundjet e zemrës apo probleme alergjike të rënda, domethënë, të cilat ky lloj shërbimi, duke qenë shumë pranë këtyre pacientëve, ka ndihmuar dhe në shumë raste ka shpëtuar dhe jetë njerëzish. Në shërbimin e shpejt mjekësor që u është ofruar pushuesve vendase të huaj, kanë ndikuar edhe furnizimi në kohë me medikamentet e mjaftueshme mjekësore. Pas përfundimit të sezonit veror të këtij viti, medikamentet e papërdorura do të inventarizohen dhe magazinohen për të përdorur verën e ardhshme, thot doktor Huta. Krahasim me vjet, si vjet përgatitja ka qenë e para përgatitur, domethënë të gjitha pajisjet që duheshin për ambulancat e reja u bën në një periudhë më përpara se sezoni veror, gjithashtu edhe blera ilaçeve u bën në rrag kombëtar për të gjitha qendrat që do hapeshin në gjithë Shqipërinë nga Ministria e Shëndetësisë. Të gjitha këto pajisje, medikamente, domethënë, të cilat janë përdorur gjatë periudhe me mbarimin e sezonit veror në 31 gusht, do të inventarizohen nga qendrat shëndetësore për të pasur përsëri në vitin që vjen. Përvoja deri tanishme sipas Hutës do të shërbejë edhe në të ardhmen për të përmirësuar strukturat e dhënjes së ndihmës së shpejtë në të gjitha zonat bregdetare të Durrësit të preferuara nga pushuesit.